nxënës, së do të ndalemi të rubrika të shkruajmë. Tema mësimore shkruaj me se argumentuse. Qëfar do të keni parasysh, ndonë se ne kemi punuar dhe herë të tjera në tema të tjera në lidhje me esen argumentuse. Do të klasifikoni tema për lloj të ndryshme esesh argumentuse. Analizoni strukturën eses argumentuse, analizoni esen argumentuse, nga ana gjuhësore shpjegoni ndërtimin e një ese argumentuse. Dalimi te karakteristikat e eses argumentuse. Hyrja është e shkurtër, prezantohet çështja. Fillon me kundërtezën dhe argumentet mbështetëse, këndvështrimi, më pas ka argumentet mbështetëse të tezës, çdo argument kontratezës shoqërohet me argument pro asaj. Kundërteza. Jepim pikpamjet e kundërshtarëve që rrëzohen nëpërmjet argumentit më të fortë të dhënë nga autori. Në paragrafin përmbyllës shfaqet qëndrimi i autorit, por njëkohësisht diskutimi lihet i hapur. Koherenca dhe kohezioni. Sigurohen përmes përshtatjes morfologjike të fjalëve, përmes përdorimit të një gjuhe të sakt, përmes mjeteve lidhëse, lidhësave pra për emrave lidhor dhe ndaj foljeve. Dalemi tek eseja që keni në tekst, pra ju do të lexoni esen që keni në tekst me temë ashtu si dashuria, librit nuk ftes kurr. Në esen argumentuese autori mban një qëndrim për një çështje të cilën e mbështet me argumenta, pra në esen që keni në tekst. Qëndrimi i autorit shprehet nëpërmjet tezës, e cila nga ana gjuhësore shprehet me një fjali dëftore. Ka pikpamja logjike, ndaj këtij qëndrimi të autorit ka pikpamje të ndryshme që edhe mund të jenë në kundërshtim me të. Një mënyrë e mirë për të shndruar identitet në tezë është të përgjigjemi me pyetjeve rreth çështjes nëpërmjet tezës. Hyrja, autori tërheq vëmendjen lexuesit duke tërhequr mbi situatën. Teza, si dhe rrumët, nuk mund të zvëndsojnë librin. Në dalemi të këpuna me shkrim që të të keni ju në këto orë mësimore. Kujdes, strukturën e eses në argumentet bindëse që sjellin. Në pasurinë e detajeve, në organizimin e paragrafëve, në gabimet drejtshkrimore dhe gramatikore, në përdorimin e saktë të shenjave të pikësimit që përdoren brenda dhe në fund të fjalis, dhe do të punoni punë të pavarë individuale pra të shkruani një ese argumentuese me një nga temat që keni më poshtë. Tema e parë, kur lexo një libër, ndodh një portë dhe ngre një perandori. Tema e dytë, libri prej letre është i lehtë, por forca e tij është aq e jashtëzakonshme sa e ngre njeriu në majat e universit. Dhe tema e tretë, libri apo filmi. Ju pra do të punoni një nga temat, ju do ta zgjidhni vet. Unë pres punën tuaj me shkrim. Faleminderit.